Bugjeti për vitin e ardhshëm është shumë ambicios dhe optimist. Këto janë reagimet e ekspertëve për propozim bugjetin për vitin 2025 që dje miratoi qeveria. Projektime qeveritare janë se vitin e ardhshëm do të shpenzohen 6.5 miliard euro ose mbi 600 milion euro më shumë se bugjeti i 2024-s. Është planifikuar që nga qytetarët dhe kompanitë të mblidhen 5.8 miliard euro ose mbi 600 milion euro më shumë nga tatimet, kontributet dhe tatimet e tjera. Deficiti bugjetor është projektuar në 4% nga bruto prodhimi vendor, ose mbi 670 milion euro. Ekspertët të vendosur thonë se kanë pritur kursim, por shpenzimet e projektuara janë shumë të larta. Prvo, očekuam dhe gëtima në maluvenje në rashodnata stranë. Në li të rëshenje të njëse golemi vë bugjetot, i misle dhe këtë tokë mëgode që naprat nëkoj vid na, ajde da reqeme reforme. Преоптимистички поставен буџетот од кога секогаш го велам од расходната страна, премногу се наклонуваме кон јавниот долг. А тоа е лошо затоа што во меѓувреме ние не знаеме како ќе биде економската ситуација на глобално ниво. Имајќи предвид дека Светска банка не ни даваше добри прогнози и наредните две години. Qeveria pret që ekonomia vitin e ardhshëm të rritet për 3.7%, ndërsa inflacioni është projektuar në 2.2%. Për projektet kapitale do të ndahen 823 milion euro. Për njohësit e sferës, pikrisht projektet kapitale është pika që e para shkurtohet gjatë rebalancit, për shkak se nuk realizohet as gjysma e parave për projekte thelbësore për qytetarët. Historiske gledano, nje e realizinam do 40% kapitalni investici. I za očekuje da ga që imame pak rebalans në budžet, zato što i kratim ove kapitalni investici, a od druga strana që i pokačeme tije socijalni transferi, odnosno neoperativnite, që napravime operativni trošenje od tipot na plati, pokačeme na plati i tako natamo. I zato vikame preambiciozni i preoptimistički budžetot za ova godina. Por ministra e financave pohon se nuk do të ketë shkurtime nga projektet kapitale. Ne može da se krati od ova stavka, zato što pred se najmnogo sredstva imame predvideno od krediti. Dokolku ги одглавиме проектите, ќе имаме реализација. Притоа, кога зборуваме за парите во капиталните инвестиции, овде може да зборуваме за реални инвестиции, а не трансфери како што се правеа во изминатиот период, кој што завршува на крај за исплата на плати. Пр пагат на секторин публик до тоа шпензоен 780 милион евро, си де 32 милион евро штес пар рите не дакордуар та пагаве на арсим. Пара до ткете де пар рите та пенсионеве пар 2500 денар на марс. Fondi pensional për të mbuluar boshllokun do të fitoj 390 milion euro nga buxheti. A do të rritet dhe përsa do të rritet paga minimale për punëtorët, mbetet për t'u konfirmuar.